Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ ku në vijim juftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Protesta e qytetarëve në Tiranë hyri në ditën e saj të 47 të organizimit, ku qytetarët u mblodhën sërish në sheshin Skënderbej dhe marshuan drejt kryeministrisë, duke përsëritur kërkesat për ndryshime politike dhe tërheqjen e kryeministrit Edi Rama. Organizatorët deklaruan se protesta do të vijojë edhe gjatë sezonit veror dhe se lëvizja nuk do të ndalet deri në realizimin e objektivave të shpallura. Protesta qytetare kundër qeverisë dhe klasës politike vijoi edhe mbrëmjen e sotme në ditën e 47 të saj. Qindra e qytetarë u mblodhën fillimisht në sheshin Skënderbej, por nga nisi marshimi drejt kryeministrisë, ku zhvilluan tubimin e radhës dhe përcollën mesazhet e tyre kundër qeverisjes së kryeministrit Edi Rama. Protesta e cila nisi fillimisht si kundërshtim ndaj projektit në zonën e mbrojtur të Zvërnecit, gjatë javëve të fundit, mori përmasa më të gjëra, duke u shndruar në një lëvizje me kërkesa për ndryshime politike dhe institucionale. Gjatë tubimit të brëmshëm, protestuesit përsëritën thirrjen për dorëheqjen e kryeministrit dhe ndryshimet e sistemit politik, duke deklaruar se pakënaqësia e tyre nuk lidhej vetëm me një çështje të veçantë, por me mënyrën e funksionimit të institucioneve. Nga podiumi para kryeministrisë, organizatorët theksuan se protesta do të vazhdonte edhe gjatë muajve të verës dhe nuk do të kishte ndërprerje të tubimeve të përditshme. Sipas tyre, kjo lëvizje tashmë kishte kaluar përtej një reagimi ndaj një vendimi të caktuar dhe është kthyer në një kërkesë më të gjerë për ndryshim politik dhe një model të ri qeverisjeje. Gjatë protestës së 46 nuk munguan thirrjet kundër qeverisë, mesazhet për përfshirje më të madhe të rinjve dhe apelit për qytetarët nga i gjithë vendi që të bashkohen tubimeve të përditshme. Organizatorët deklaruan që qëndresa do të vijojë çdo mbrëmje përballë kryeministrisë deri në realizimin e kërkesave të artikuluara prej tyre. Partia Socialiste miratoi vetë me rendin e ditës në seancën plenare të Kuvendit pasi opozita dhe Partia Liria bojkotuan punimet. Mazhoranca votoi një sër projekt ligjesh mes tyre ndryshimet për mbrojtjen e tokës bujqësore dhe zhvillimin e censit që pritet të nisë në muajin tetor. Debati u përqendrua te përdorimi i tokave bujqësore për projektet energjetike, ndërsa deputeti socialist Erion Braçe dhe deputeti i Partisë Mundësia Erald Kapri dolën kundër dhe nismave të qeverisë. Partia Socialiste miratoi vetë me rendjen e ditës në seancën plenare të Kuvendit pasi opozita dhe Partia e Lirisë bojkotuan punimet. Në mesin e nismave të miratuara ishin ndryshimet në sektorin e bujqësisë, përfshirë projekt ligjin për mbrojtjen e tokës bujqësore, si dhe aktet që lidhen me zhvillimin e censit për vetë proces i cili pritet të nismë në muajin tetor. Por pavarësisht votimit nga shumica, projekt ligji për tokën bujqësore solli debate dhe brenda radhëve të mazhorancës. Deputeti socialist Erion Braçe votoi kundër kësaj nisme, duke argumentuar se ajo duhet të kishte një fokus më të qartë në mbrojtjen e fermerëve, rregullimin e trekut dhe sistemin fiskal. Duhet ndarë zotruesi i inputeve bujqësore nga grumbulluesi, nga eksportuesi dhe në fund fare edhe nga financuesi. Se në rastin kur zotruesi i inputeve bujqësore apo grumbulluesi apo eksportuesi janë të tre bashkë, shpreha që përdoret sot nga këta, nga ky grup i bërë bashkë në një, është shumë e thjeshtë. Do ta lësh shalqinin me këtë çmim, me 5 lek, me 6 lek, apo jo? Jo, po ik pirdhu, më falni për shprehen, ik pirdhu se nuk ta marr. Kjo është marrëdhënia tregtare sot atje në fusha. Braçe kundërshtoi gjithashtu mundësinë e përdorimit të tokave bujqësore për ndërtimin e fermave të erës dhe projekteve agrofotovoltaike, duke kërkuar që tokat me potencial bujqësor të ruhen për prodhimin vendas. Që toka duhet për bujqësi. Nuk duhet për aktivitete industriale, si që është edhe prodhimi i energjisë elektrike. Duhet për bujqësi. Ne nuk jemi një vend që kemi hapësira pa fund për të zhvilluar aktivitet bujqësor, qoftë në perimeri, qoftë në drithra, qoftë edhe në frutikulturë. Nuk kemi pa fund tokë bujqësore. Thënë këtë, unë nuk e mbështes dot projekt ligjin në këtë aspekt. Fare, zero. Nuk e mbështes dot. Kundër projekt ligjit votoi edhe deputeti i Partisë Mundësia, Erald Kapri, i cili akuzoi qeverinë se ndryshimet ligjore i hapin në rrugën tjetërsimit të tokave bujqësore. Ka rreth 120.000 hektar tokë bujqësore në pronësi të shtetit dhe në vend që qeveria të mendonte seriozisht që këto toka të përdoreshin për kompensimin e pronarëve shqiptar, të cilët ende presin një përgjigje nga qeveria ka plane të tjera dhe ka nisur zbatimin për miratimin e këtij projekt ligji me porosi në Parlamentin Shqiptar. Shiheni këtë foto. Ndoshta këtu në sallë nuk e njohin shumica,
po shqiptarët e njohin shumë mirë. Ky është Osmani, aktori turk, që erdhi vjet në Vlorë, bëri një 2 ditë pushime, takoi kryetarin e bashkisë dhe na ushqit sikur erdhi të promovojë turizmin shqiptar. Dhe qeveria shqiptare përmes një vendimi të posaçëm i dha Osmanit rreth 1 milion metër katror tokë, një nga zonat më të lakmuara të Vlorës. Ndërkohë, mazhoranca mbrojti nismat e saj duke i cilësuar si pjesë të reformave për zhvillimin ekonomik edhe për afrimin e legjislacionit me standardet europiane. Deklarata e ministres serbe Snežana Paunović për spastrimin etnik të Kosovës shkaktoi përplasje të forta në kuvendin e Shqipërisë. Opozita kërkoi që qeveria shqiptare ta shpallte atë non grata, ndërsa mazhoranca mbrojti reagimin e ministres së jashtme duke e cilësuar të menjëhershëm dhe në përputhje me diplomacitë shtetërore. Deklaratat e ministres serbe për administratën publike dhe vetëqeverisjen lokale, Snežana Paunović, e cila tha se po të kishte qenë në vend të Slobodan Miloševićit në vitin 1998, do të kishte spastruar etnikisht Kosovën, u kthye në objekt debatesh të forta në kuvendin e Shqipërisë. Përfaqësuesit e opozitës kritikuan qeverinë shqiptare për atë që e cilësua një reagim të pamjaftueshëm institucional, duke kërkuar që Shqipëria të ndiqte shembullin e Kosovës dhe ta shpallte ministren serbe persona non grata. Deputeti Redi Muçi akuzoi mazhorancën për një qëndrim të vakët ndaj deklaratave që sipas tij cënojnë drejt për drejt interesat kombëtare dhe kujtesën historike të shqiptarëve. Deklaratat të tilla shoviniste janë në shkelje të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Nëse kryeministri i Shqipërisë nuk mban qëndrim ndaj një deklarate për spastrimin etnik të popullit shqiptar që jeton jashtë kufive, atëherë për çfarë do mbaj qëndrim pra? Dhe ky kryeministri juaj që nuk lini rast të thoni se ja përmendi miku të tij Vučićit pavarësinë e Kosovës, si ka mundësi që nuk thot një çerek llafi kur zëvendësi i mikut të tij Vučićit shprehet për pastrimin etnik të Kosovës. Deputeti Erald Kapri hodhi akuzë ndaj kryeministrit Rama, duke e lidhur atë me një qëndrim antikombëtar, sipas tij heshtja e qeverisë ndaj provokimeve të zyrtarëve serb për pastrim etnik në Kosovë ka krijuar hapësirë për agresivitetin e Beogradit. Sepse Edi Rama ka pasur guximin të thotë që veriu i Kosovës është tokë e askujt. Edi Rama ka paraqitur dhe plan alternativ për veriun, që se ka bërë të njohur më pastaj. Ndaj ku e gjen guximin ish-ministrja serbe, që edhe pas 25 vitesh të fyej rënd shqiptarët e Kosovës mos jofin genocidin atje. Sepse e din që ka një aleat në Tiranë, që hesht. Kjo është. Kërkojnë ta mbushin mendjen tani edhe me porralla kombëtare. Në emër të mazhorancës, ministri Taulant Balla kundërshtoi akuzat duke theksuar se reagimi i institucioneve shqiptare kishte qenë i pamjaftueshëm dhe në përputhje me praktikën diplomatike. Këto janë çështje që nuk adresohen me karagjozllëk diletantësh politik dhe prandaj është turp që të vish dhe të bësh politik. Sa i përket Edi Ramës, ti dhe ata shokët e tuaj duhet lani gojën mirë, sepse Edi Rama është i vetmi kryeministër në historinë e këtij vendi që nga 1912, i cili çështjen e Kosovës e ka ngritur mund mes Beogradit. Debati në kuvend pasqyroi edhe një herë ndarjet politike mbi mënyrën se si duhet të reagonte Shqipëria ndaj deklaratave që prekin Kosovën në marrëdhëniet me Serbinë, ndërsa çështja vijon të mbetet në qendër të diskutimit publik dhe diplomatik. 20 shkollat më të frekuentuara në Tiranë janë pajisur me kamera inteligjente në kuadër të projektit Smart City me synim për të rritur sigurinë e rreth 14.000 nxënësve. Në total janë instaluar 600 kamera të cilat analizojnë në kohë reale situatat me risk dhe sinjalizojnë automatikisht institucionet përgjegjëse. Kryeministri Edi Rama tha se ky investim përfaqëson një përgjigje konkrete pas ngjarjes tragjike ku humbi jetën 14 vjeçari Martin Cani. Siguria në shkolla pritet të monitorohet tashmë përmes teknologjisë inteligjente. 20 institucione arsimore më të frekuentuara në Tiranë janë përfshirë në fazën e parë të projektit Smart City, i cili synon për ndalimin e incidenteve dhe reagimin e menjëhershëm të institucioneve në rast rreziku. Në kuadër të këtij projekti janë vendosur gjithsej 600 kamera inteligjente, të cilat mbulojnë ambientet e shkollave në zonat përreth tyre, duke garantuar një mbikëqyrje të vazhdueshme për rreth 14.000 nxënës. Sistemi funksionon përmes analizës në kohë reale të pamjeve, duke identifikuar situata të dyshimta apo potencial rreziku. Në momentin që evidentohen ngjarje që kërkojnë ndërhyrje, platforma gjeneron automatikisht sinjalizime për strukturat përgjegjëse, me synim që reagimi të vijë përpara se incidentet të përshkallëzohen. Qendrën e komandës dhe kontrollit të projektit e inspektoi kryeministri Edi Rama.
I shoqëruar nga Ministri i Brendshëm dhe Ministri i Arsimit, ku u njoh nga afër me mënyrën e funksionimit të sistemit dhe monitorimin të rrjetit të kamerave. Gjatë fjalës së tij, Rama i lidhi këtë investim me ngjarjen tragjike që tronditi opinionin publik pas vrasjes së 14 vjeçarit Martin Cani pranë shkollës Fanoli në Tiranë. Nëse një fik del nga xhepi në cilin do vend publik, jo vetëm në shkolla, po dhe në rrugë, sistemi jep menjëherë informacion në qendrën e monitorimit. Mund të jetë drejtësisht e parezikshme, po mund të jetë dhe rrezikshme. Nëse një person në kërkim sot është një person ka shumë mundësi të fshihet gjatë procesit të kërkimit, sistemi e bën pothuajse të pamundur që në momentin e reagimit policia të mos di se nga drejtohet. Historia e makinave që kryen akte kriminale dhe pastaj gjenden të djegura në një pozicion disa kilometra nga vendngjarja nuk mund të ndodhi më, për shkak se sistemi e shef makinën përpara se sa makina të ndalet. Kreu i qeverisë bëri të ditur gjithashtu se projekti do të zgjerohet më tej, ndërsa në këtë platformë do të integrohet edhe komisariati digjital, duke krijuar një sistem të unifikuar ku denoncimet e qytetarëve dhe monitorimi në terren do të ndërveprojë në kohë reale. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha prezantoi drejtuesit e rinj të Selis Blu pas votimit në Këshillin Kombëtar, duke cilësuar procesin si një dëshmi të funksionimit të demokracisë së brendshme. Flamur Noka u rikonfirmua sekretari i përgjithshëm, ndërsa drejtimit të partisë u bashkuan edhe emra të rinj në postet drejtuese. Berisha komentoi gjithashtu reformën zgjedhore dhe reagoi ndaj deklaratave të ministres serbe Snežana Paunović, për të cilën kërkoi shpallje non grata. Partia Demokratike ka zyrtarizuar ekipin e ri drejtues, duke përmbyllur procesin e riorganizimit të strukturave të saj drejtuese. Në daljen para mediave, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha prezantoi drejtuesit e zgjedhur nga Këshilli Kombëtar dhe cilësoi procesin si një shembull të funksionimit të demokracisë së brendshme në parti. Ka një ripërtritje të madhe me personalitetet ndër më të shquarat të fushave të tyre në drejtimin e Partisë Demokratike. Kjo dëshmon vendosmërinë e kësaj partie për ripërtritjen. Kjo dëshmon gjithashtu potencialet e saj shumë të mëdha. Kjo dëshmon gjithashtu votën e lirë si mekanizëm themelor të funksionimit të kësaj partie. Pas votimit në Këshillin Kombëtar, Flamur Noka u rikonfirmua në detyrën e sekretarit të përgjithshëm pasi fitoi garën përballë deputetit Sajmir Korreshi. Ndërkohë, drejtimin organizativ të partisë do ta marrë Klevis Balliu, ndërsa skuadrës së nënkretarëve ju bashkuan dy emra të ri, Nikola Kedhi dhe Erisa Bajaziti. Në të njëjtën kohë, Gazmend Bardhi dhe Agron Gjekmarkaj nuk ju nënshtruan votimet, pasi statusi i tyre përcaktohet nga funksionet që mbajnë, ndërsa gara për postin e nënkretarit u fitua nga Blind Këlliçi, i cili mori mbështetjen e shumicës së anëtarëve të Këshillit Kombëtar përballë Luciano Boçit. I pyetur nga gazetarët për reformën zgjedhore dhe kërkesat për ndryshimin e sistemit elektoral, Berisha ritheksoi qëndrimin e Partisë Demokratike në favor të një sistemi proporcional kombëtar me lista të hapura. Komisioni Pala Socialiste ka ndryshuar qëndrimin dhe kërkon ta miratojë pa Partinë Demokratike. Ne konstatojmë se po ndërpritet procesi, s'kan përfunduar konsultat akoma. Aty ndryshojnë gjërat, socialistët Edi Rama duket se urdhron komisionin që të shkojnë në mënyrë të njëanshme. Kreu i opozitës komentoi edhe zhvillimet e fundit në raportet mes Kosovës dhe Serbisë pas deklaratave të ministres serbe Snežana Paunović, e cila kishte deklaruar se nëse do të ishte në vend të Slobodan Miloševićit, do të kishte kryer spastrim etnik në Kosovë. Ne kërkuam menjëherë shpalljen e saj non grata dhe iniciimin e një padie për mbështetje të genocidit dhe të spastrimit etnik nga një ministër e vendit që i ka kryer këto akte. Por unë ju garantoj dy gjëra. Për sa kohë ajo rrin atë kabinet, ajo ka shprehur mendimin e padronit të Edi Ramës Aleksandar Vučić. Dënoi me forcën më të madhe heshtjen e turpshme, heshtjen prej vasali të qeverisë shqiptare ndaj deklaratës së një ministre të Beogradit.
ndërkohë që shpall non grata qytetarë të Prizrenit pse marrin pjesë në protest, ndërkohë që shpall non grata deputet të Maqedonisë Veriut përfaqësues të shqiptarëve në aktin më të turpshëm, më vetposhtrues, nuk guxon të shpall non grata ndaj ministrës Monster, që kërkonte spastrimin etnik të gjithë shqiptarëve nga Kosova. Deputetja socialiste Elisa Spiropali ka hedhur në diskutim një mocion politik të cilin e paraqet si piknisjen e një dialogu kombëtar për marrëveshjen e re për Shqipërinë në përgjigje të thirrjes së kryeministrit Edi Rama për hartimin e një dokumenti të ri politik. Dokumenti propozon një proces të gjerë konsultimi me antarësinë e Partisë Socialiste dhe qytetarët, duke vendosur në fokus reformimin e partisë, forcimin e demokracisë dhe marrëdhënien mes shtetit dhe shoqërisë. Thirrja e kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama për hartimin e një drafti mbi atë që ai e ka cilësuar si marrëveshje e re për Shqipërinë ka marrë përgjigjen e parë konkrete nga brenda radhëve të socialistëve. Deputetja Elisa Spiropali ka dorëzuar një mocion në Asamblenë e Partisë Socialiste, duke propozuar nisjen e një procesi të gjerë reflektimi dhe konsultimi politik. Në një deklaratë për mediat, Spiropali sqaroi se dokumenti nuk është një tekst i përfunduar, por një platformë e hapur për diskutim, e ndërtuar për të mbledhur propozime dhe ide që adresojnë sfida dhe pritshmërinë e qytetarëve. Premtimi u mbajt dhe ju përgjigja thirrjes kryetarit. Sapo dorëzova në Asamblenë Kombëtare të Partisë Socialiste mocionin për hapjen e debatit për marrëveshjen e re për Shqipërinë. Kjo nuk është një përpjekje për fraksion, as për ndarje, as për përçarje, kjo është një përpjekje për bashkim të gjithë energjive progresiste të Partisë Socialiste edhe të shoqërisë shqiptare. Ne duhet t'i përgjigjemi qytetarëve jo me arrogancë, po me përullësi, duke i dëgjuar dhe duke i kanalizuar në rrugë edhe institucionale kërkesat e tyre. Vetëm pak minuta pas deklaratës së saj, deputetja publikoi në rrjetet sociale tekstin e plotë të mocionit duke sqaruar se dokumenti fillimisht nuk ishte parashikuar të bëjë publik. Megjithatë, ajo argumentoi se transparenca është pjesë e vetë frymës së procesit që propozon. Në dokument, Spiropali e përkufizon nismën si fillimin e një dialogu kombëtar për marrëveshjen e re për Shqipërinë, një proces që sipas saj synon të ripërcaktoi marrëdhëniet mes shtetit, institucioneve, politikës dhe qytetarëve. Ajo propozon një konsultim të hapur me të gjithë antarësinë e Partisë Socialiste, duke theksuar se marrëveshja duhet të nisë fillimisht brenda vetë forcës politike. Në mocion argumentohet se Partia Socialiste duhet të arrijë fillimisht një marrëveshje me vetveten përmes reflektimit dhe reformimit të brendshëm përpara se të kërkojë një kontratë ribesimi me qytetarët. Sipas Spiropalit, vetëm një proces i tillë mund të krijojë baza për një model të ri qeverisje dhe përfaqësimi. Ndër parimet kryesore të dokumentit rënditet garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, forcimi i pluralizmit të ideve, promovimi i meritokracisë, ndarja e qartë e partisë nga shteti, si dhe krijimi i më shumë hapësirave për përfshirjen e të rinjve në jetën politike dhe institucionale. Deputetja ndalet edhe tek klima aktuale politike në vend, duke e konsideruar protestën qytetare që zhvillohet për javësh para kryeministrisë si një moment që kërkon reflektim për demokracinë shqiptare. Sipas saj, pavarësisht qëndrimeve politike, çdo zë qytetar duhet dëgjuar dhe duhet të shërbejë si nxitje për përmirësimin e funksionimit të institucioneve. Një tjetër element që Spiropali konsideron thelbësor është rikthimi i kulturës së debatit parlamentar. Ajo argumenton se kuvendi duhet të jetë një hapësirë ku pesha e argumentit të mbizotrojë mbi forcën e numrave, ndërsa cilësia e diskutimit të zërë vendin e përplasjeve politike. Në dokument trajtohen edhe çështjet të drejtësisë, ku Spiropali shprehet se sistemi duhet të jetë plotësisht i lirë për të hetuar çdo individ pa dallim funksioni apo përkatësie politike. Paralelisht, ajo thekson se politika duhet të mësojë të respektojë pavarësisht institucioneve të drejtësisë dhe të mos ndërhyjë në veprimtarinë e tyre. Me këtë mocion, Elisa Spiropali propozon hapjen e një procesi të ri politik brenda Partisë Socialiste, duke synuar që ai të shndrohet më pas në një dialog më të gjerë kombëtar për të ardhmen politike dhe institucionale të vendit. Ish
Ish-zëvendës kryeministra Belinda Balluku ka humbur edhe në gjykatën e lartë përpjekjen për heqjen e masës së pezullimit nga detyra të vendosur ndaj saj me kërkesë nga SPAK të GKK. Trupi gjykues vendosi të rrëzojë rekursin e Balluku duke lënë në fuqi vendimet e 2 shkallëve të tjera të gjyqësorit. Gjykata la në fuqi gjithashtu edhe masën e ndalimit të daljes jashtë shtetit, ndërsa hetimet ndaj saj vijojnë për disa procedura tenderime. Belinda Balluku ka marrë një tjetër vendim jo në favor të saj në betejën ligjore për masën e sigurisë vendosur nga drejtësia. Gjykata e lartë ka vendosur të rrëzojë rekursin e ish-zëvendës kryeministres duke lënë në fuqi pezullimin nga detyra, masë e cila ishte kërkuar nga prokuria e posaçme dhe miratuar në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Vendimi i trupës gjykuese me relator Ilir Pandën dhe antar Genti Shalën dhe Albana Boksin konfirmoi masën e vendosur më herët edhe nga 2 shkallët tjera të gjyqësorit. Në këtë mënyrë Balluku nuk arriti të bindë gjykatën e lartë për ndryshimin e masës së pezullimit nga funksionet publike. Për ish numrin 2 të qeverisë mbetet në fuqi edhe masa tjetër e sigurisë, ajo e ndalimit të daljes jashtë territorit të Shqipërisë. Edhe për këtë masë, gjykata e lartë rrëzoi kërkesën e Ballukut për ndryshim, duke e lënë atë aktive gjatë vijimit të hetimeve. Çështja ndaj Ballukut nisi në tetor të vitit 2025, kur ajo u more pandehur për veprën penale të shkeljes së barazisë në tendera lidhur me procedurën e prokurimit për tunelin e Llogaras. Një muaj më vonë, SPAK zgjeroi hetimet ndaj saj edhe në procedurat e 7 lotëve të Unazës së Madhe, duke komunikuar edhe masën e pezullimit nga detyra. Kjo masë mbetet në fuqi edhe pasi kryeministri Edi Rama vendosi largimin e saj nga posti qeveritar në shkurt të vitit 2026 përpara zbardhjes së vendimit të gjykatës kushtetuese, e cila konfirmoi vlefshmërinë e masës së pezullimit. Ndërkohë, hetimet e SPAK ndaj Ballukut kanë vijuar të zgjerohen. Përveç akuzës për shkelje të barazisë në tendera, prokuria e posaçme ka regjistruar ndaj saj edhe ndryshimet për korrupsion dhe pastrim parash. Sipas hetimeve, ish-zëvendës kryeministra është nën verifikim për disa procedura të tjera tenderimi, ndërsa pozita e saj procedurale është rënduar me shtimin e veprave penale të hetuara. Vendimi i gjykatës së lartë përforcon qëndrimin e mbajtur deri tani nga të treja shkallët e gjyqësorit, ndërsa vijon procesi hetimor i SPAK-ut për të përcaktuar përgjegjësitë e mundshme penale. Një 32 vjeçar u plagos me fik pas një konflikti që përfundoi brenda një poliklinike në lagjen Vasil Shanto në Shkodër. Pas ngjarjes, policia arrestoi vëllainen të plagosurit, i cili dyshohet se po shkonte i armatosur për t'u hakmarrë ndaj autorit. Ndërkohë, 18 vjeçari dyshuar për plagosjen është shpallur në kërkim dhe vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Një konflikt mes 2 personave në Shkodër u përshkallëzuar në përdorimin e armës së ftohtë duke lënë të plagosur një 32 vjeçar dhe duke vënë në lëvizje strukturat e policisë, të cilat arritën të parandalojnë një ngjarje tjetër me pasoja të rënda. Ngjarja ndodhi rreth mesditës në ambientet e një poliklinike në lagjen Vasil Shanto. Sipas hetimeve paraprake, përplasja mes 2 personave kishte nisur fillimisht në rrugë dhe më pas ishte zhvendosur brenda institucionit shëndetësor, ku 18 vjeçari i identifikuar me inicialet AF dyshohet se goditi disa herë me thik 32 vjeçarin. I plagosuri u transportua menjëherë në spitalin rajonal të Shkodrës, ku ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale urgjente. Burimet spitalore bën të ditur se pas operacionit gjendja e tij u stabilizua dhe ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Teksa efektivët po shkonin drejt vendngjarjes, morën informacionin se Arben Kepeca, 41 vjeç, vëllai i të plagosurit, ishte armatosur me një pistolet dhe ishte nisur në kërkim të autorit të dyshuar me qëllim hakmarrjen. Falë reagimit të menjëhershëm, policia arriti të lokalizojë dhe të arrestojë në flagrancë 41 vjeçarin. Gjatë ndërhyrjes ai tentoi të largohej dhe hodhi armën e zjarrit që mbante me vete, e cila më pas u sekuestrua si provë materiale. Ndërkohë autori i dyshuar i plagosjes u largua nga vendi i ngjarjes dhe shpadhur në kërkim. Strukturat e policisë kanë ngritur pika kontrolli dhe po vijojnë operacionin për lokalizimin e tij. Grupi hetimor po punon për të sqaruar rrethanat që çuan në konflikt, motivin e përplasjes dhe dinamikën e plotë të ngjarjes, ndërsa pritet që dëshmit e personave të pranishëm dhe pamjet e kamerave të sigurisë të ndihmojnë në zbardhjen e plotë të rastit.
Ministrja Serbe e Administratës Shtetërore dhe Vetëqeverisjes Lokale Snežana Paunović ka reaguar pas kritikave të shumta për deklaratën e saj lidhur me spastrimin etnik të Kosovës, duke pretenduar se fjalët e saj janë nxjerrë nga konteksti. Ajo kërkoi falje ndaj presidentit Aleksandar Vučić, qeverisë serbe dhe kryeministrit Dur Matsut, duke deklaruar se ata nuk kanë asnjë përgjegjësi për deklaratat e saj. Pas reagimeve të forta politike dhe institucionale që pasuan deklaratën e saj për Kosovën, ministrja serbe Snežana Paunović ka dalë në mbrojtje të vetes, duke pretenduar se qëndrimi i saj është keq interpretuar dhe si një pjesë e shkëputur intervistës është përdorur për të krijuar një debat politik. Paunović deklaroi se vetëm disa sekonda nga një intervistë gjatë janë marrë jashtë kontekstit dhe se ato janë shndruar në një çështje politike. Sipas saj, interpretimi i deklaratës nuk pasqyron qëndrimet e saj të plota dhe ajo e konsideron reagimin ndaj saj një sulm të qëllimshëm politik. Ministrja serbe u shpreh se ndihet mirënjohëse ndaj atyre që e kanë mbështetur pas kritikave, duke veçuar Partinë Socialiste të Serbisë, pjesë së cilës është edhe ajo. Ajo tha se mbështetja e marrë nga kjo forcë politike e ka forcuar bindjen e saj se deklarata e saj është keq kuptuar. Në reagimin e saj, Paunović ju drejtua edhe presidentit serb Aleksandar Vučić, qeverisë së Serbisë, kryeministrit Dur Matsut, duke kërkuar ndjesë dhe duke theksuar se ata nuk duhet të mbajnë përgjegjësi për deklaratat e saj personale. Lidhur me kërkesat e opozitës serbe për shkarkimin e saj nga detyra, ministrja tha se nuk është e surprizuar nga këto reagime. Sipas saj, kundërshtarët politik po e përdorin këtë çështje për interesat e tyre dhe për të goditur figurën e saj publike. Paunović komentoi edhe vendimin e institucioneve të Kosovës për shpalljen e saj persona non grata, duke e cilësuar atë si një veprim paradoksal. Ajo pretendoi se vendimi për ndalimin e përhershëm të hyrjes në Kosovë ishte marrë nga institucionet që ajo i cilësoi si të përkohshme. Ministrja serbe shtoi se në fakt ajo nuk kishte mundur të udhëtonte drejt Kosovës prej rreth 4 vitesh, duke nënvizuar se vendimi i fundit nuk ndryshonte shumë situatën e saj të lëvizjes. Deklarata fillestare e Paunović shkaktoi reagime të forta në Kosovë dhe Shqipëri, ndërsa autoritetet kosovare vendosën ndalimin e hyrjes së saj në territorin e Republikës së Kosovës, duke cilësuar gjuhën e përdorur si të papranueshme dhe nxitëse të retorikës së urrëties. Të nderuar teleshikues, ne vjen juftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 17 korrik 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në të gjithë territorin. Në relievet malore, gjatorëve të pazites, priten vranësira të lehta kalimtare, por pa reshje domethënëse. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat të izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pazitja vijon me një mod të nxehtë dhe të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 17 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 38 gradë. Gjatë ditës pritet rreth 13 deri në 15 orë me diell. Era do të fryrë lehtë deri mesatare nga drejtimi veri perëndimor, me shpejtësi 3 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë shumë i lartë, rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do jetë rreth orës 5:15 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:19 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 23 deri në 36 gradë Celsius. Kukës 19 deri në 34 gradë. Peshkopi 18 deri në 32 gradë. Tiranë 26 deri në 37 gradë. Durrës 25 deri në 34 gradë. Kavaj 25 deri në 34 gradë. Elbasan 23 deri në 37 gradë. Berat 24 deri në 38 gradë. Korçë 17 deri në 30 gradë. Florë 25 deri në 33 gradë. Gjirokastër 19 deri në 33 gradë.
Sarand 25 deri në 33 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 17 korrik 2026 do të karakterizohet me një mod i qëndrueshëm me kthjellime dhe intervale të gjata me diell. Gjatë pasdites në zonat malore mund të ketë vranësira të pakta kalimtare, por pareshje. Paraditja do të ketë mod kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me një mod të ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperaturat minimale pritet të zbresë deri në 16 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 32 gradë. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metër për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinë pritet të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:06 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:18 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovic 17 deri në 31 gradë Celsius. Podujev 16 deri në 30 gradë. Skënderaj 17 deri në 31 gradë. Pej 17 deri në 32 gradë. Prishtinë 17 deri në 31 gradë. Gjakov 18 deri në 32 gradë. Malishev 18 deri në 32 gradë. Gjilan 17 deri në 31 gradë. Ferizaj 17 deri në 31 gradë. Kaçanik 16 deri në 30 gradë. Suharek 18 deri në 32 gradë. Prizren 18 deri në 32 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.